Përshëndetje mish, atëherë jam në një video tjetër, video në radhës, kam shkruar 100 foljet më të përdorura në gjuhën italiane. Uroj që t'ju ndihmojnë. Nëse keni ndonjë pyetje, mund ta shkruani në koment. Atëherë ju falenderoj për mbështetjen që vazhdoni të më jepni dhe për çdo pyetje ose paqartësi mund të më shkruani. Faleminderit. Atëherë fillojmë. Siç dihet që në çdo gjuhë të botës, foljet ndihmëse ose foljet më kryesore pra kam edhe jam, që do të thot, janë dy foljet më të përdoshme sepse përdoren më së shumti pra në jetën e përditshme. Atëherë, siç e kam shkruar, 100 verbi più usati nella lingua italiana. Quindi, 100 foljet më të përdoshme në gjuhën italiane. Pra, foljet më të rëndësishme janë kam dhe jam, avere kam, essere jam. Cili çdo gjuhë të botës, anglisht, italisht e të tjerë. Verbi ausiliari in italiano. Essere, jam. Avere, kam. Fare, bëj. Dire, them. Andare, shkoj. Prendere, mar. Conoscere, njoh. Sapere, di. Pensare, mendoj. Volere, dua. Potere, mund. Vedere, shoh. Venire, vi. Usare, përdor, trovare, gjej, dare, jap, dimostrare, tregoj, lavorare, punoj, chiamare, thëras, provare, provoj, chiedere, pyes, bizonjare, kam nevoj, bizonjë është nevoj, bizonjare është kam nevoj, sentire është ndjej. Dua të shpjegoj diçka, sentire përdoret zakonisht. Për shembull, thua mi sento stanca, ndihem e lodhur ose mi sento felice, ndihem e lumtur, por ka raste kur përdoret edhe për dëgjoj, mi senti, do të thonë nuk thua mi ascolti, por thua mi senti, pra përdoret për të dyja. Dhe mos bëni kritika që s'kan vend, do të thonë, për gjëra që unë i di shumë mirë, por nejse. Ascoltare, pra është dëgjoj, sentire është kur thua për shembull mi senti, kur flet në telefon mund ta përdorosh, përdoret më shumë më së shumti. Kurse ascoltare është tamam dëgjoj, por në raste të tjera. Pavarësisht se sentire, kuptimin e parë ka ndjej. Uroj të jemi qartë. Capire, kuptoj. Diventarsi, bëhem. Lasciare, lë. Vazhdojmë 28-a. Mettere, vendos. Mantenere, mbaj. Cominciare, filloj. Dhe tenere, dhe më thënë tenersi, paka shumë të njëti kuptim ka me mantenere. Cominciare, filloj. Sembrarsi, dukem. Spingere, shty. Butare, hedh. Ajutare, ndimoj. Parlare, flas. Tornare, kthehem. Prenotare, prenotoj. Iniciare, nis. Mostrare, shfaq. Correre, vrapoi, muovere, lvis, piacere, pëlqej, vivere, jetoi, credere, besoi, portare, siel, succedere, është ndodh diçka, accadere, është ndodh përsëri dhe kjo, capitale, është kur rastis. Atëherë t'ju shpjegoj dhe ndryshimin ndërmjet të trejave. Megjithatë, do mundojmë që ti realizoni një video tjetër atëherë. Qa ndryshime shkan në njëra nga tjetra. 29-ta skrivere është shkruaj. 50-ta garantire është siguroj. Sedere, ulem. Sedere është, do më thënë, të ulem, pra folja në italisht ulem. Sedersi është kur thua për vetën tënde. Mi siedo, pra ulem. Rimanere, qëndroj, perdere, humbas. Dhe vazhdojmë me foljet e tjera. Atëherë, 54. Pagare, paguaj. Incontrare, takoj. Comprendere, përfshi. Continuare, vazhdoj. Leggere, lezoj. Bere ose bevere, pi. Imparare, mësoj. Cambiare, ndryshoj. Seguire, ndjek. Creare, crioi, permettere, leioi. Ricaricare, stoi, preferire, preferoi. Comprare, blei, giocare, luai, salire, hyp,
për shembull në ascensor, në sono salita dall'ascensore, pra kam dal nga, kam zbritur nga, nga kam hyrë në ascensor, domethënë. Shendere, sceso, është zbres. Cercare, kërkoj, partire, nisem, finire, mbaroj, studiare, studioj, fermare, ndaloj, aprire, hap, vincere, fitoj, amare, dashuroj, ose dua, mangiare, ha, considerare, consideroj, offrire, offroj, ricordarsi, kujtoj, apparire, duket, apare, shfaqet, spendere, shargjoj, talje, toljere, më fal, heq, sepse taljere është pres, spedire është dërgoj, pulire është pastroj, domandare është pyes, konstruire është ndërtoj, aspetare pres, arrivare mbëri, partire nisem, inviare dërgoj, morire vdes, taliare është pres, pra nga vetë talja, participare, mar pies, sugerire, sugeroi, passare, caloi, decidere, mar vendim ose vendos për diçka, ucidere është vras. Atëherë, uroj që t'ju ndihmojnë këto folje, nëse keni ndonjë pyetje më shkruani në koment, nëse ju ka pëlqyer video bëni një like, share dhe koment videos dhe subscribe për ju që jeni të rinj dhe e dëgjoni për herë të parë, sepse do vazhdoj të jap mësime të gjuhës italiane dhe do jem më aktive në muajin ngusht, pra do ketë video pothuajse çdo ditë. Faleminderit. Videoja tjetër, sepse harrova, videoja tjetër pra do jetë me do jetë një tekst, një test në gjuhën italiane, pra me çfarë kam shpjeguar unë në videot e mia, me articolo determinativo, indeterminativo, me pronomi personali, combinati, diretti, indiretti e tjerë. Dhe gjithashtu do bëj dhe një video me këto folje që kam shpjeguar këtu, do t'i bëj dhe fjali. Uroj t'ju pëlqejnë, faleminderit.